BDI në prag të zgjedhjeve kërkon kryeministrin shqiptar, e për këtë kërkon përkrahje edhe nga partitë politike shqiptare. Para disa ditëve, Tala Xhaferi nga kjo parti kërkoi që të krijohet një platforme për bashkët për mbështetje të kësaj ideje. Apeli im është që ne të krijojmë platformë për bashkët, që bashkarisht mbas zgjedhjeve të mund të dalim me mbështetje të atij që ka siguruar domethënë shumicën e duhur. Lideri Aleancës për Shqiptarët Ziadin Sela tha se nuk do të merren me propozimet e BDI-s, pasi siç tha, ato janë manipuluese. As pak s'do të merremi me propozimin e tyre sepse është manipulativ. As pak nuk është e sinqert kjo deklarat, tani më që lista zgjedhore janë bë gati, gjithsecili garon me listën e tyre zgjedhore, dhe ku është ideja e asaj dore të zgjatur të tyre, dore cila sa herë që është zgjat nga ona jonë, na ka vënduar thika pas shpine. Lideri alternativës Afrim Gashi zotohet në qoftë se fitojnë në zgjedhje do të ulën me opozitën shqiptare vetëm për të punuar në interes të shqiptarve. Unë mendoj se komunikimi mes partive duhet të jetë të përmirësohet, se nuk ka qenë i duhur. Ne, se ajo barë më shumë i bje partijës e cila është e para, e merë shumisën e shqiptarve. Si koalicion, nëse ne i fitojmë zgjedhjet, zotohemi para qytetarëve se ne do të jemi ata që do të shtrinë dorën e që do të ftojmë partitë e tjera që do të mbesin opozitë, që çështjet që kanë të bëjnë me interesin e shqiptarëve edhe qytetarëve në vend të realizojmë bashkërisht. Sekretari Gjeneral i Lëvizjes Besar Janit Hoxha tha se nëse thirret tryeza e përbashkët, ata do të marrin pjesë dhe do të kërkojnë llogari nga BDI. Ne me siguri që do marrin pjesë në tryezën e partive politike shqiptare dhe do kërkojmë përgjegjësi dhe raport për qeverisjen e BDI-s gjatë kësaj periudhe, çka ka implementuar nga ajo deklaratë përbashkët. Ndyshe në zgjedhjet e kaluara, partitë shqiptare firmosën platformën shqiptare përmes së cilës u zotuan se do të angazhohen për ngritjen e statusit të shqiptarëve në Maqedoni.